Zotit Berisha i është komunikuar që është ankuar vazhdimisht 1, 2, 3, 4, 5 gjëra dhe bile i është thënë nga, i është thënë nga Amerikan të cilët janë me pozicione, s'po thinë thellë, që ka kontribut në shpallin në ngrata po ajtë Sarama. Por në, në momentin që anko është dhe unë t'jemë, iku, po, se iku, po ta e qim qafë. Unë ta thash që është ankuar dhe për mua, më, se mjësë për Zotit Berisha. Iku kjo gjë. Tani që cila është, Zoti Basha ka vetëm një gjë. Të lutem, se s'ka... Ate që thot Zoti Zhejsh, Zoti Zhejsh ka kapur thelbin edhe me ata që ka thënë ai, është thelbi gjithë shkaj e që përgjithot. Burat e shtetit me burecat e pushtetit dalohen vetëm me i pik tek mënyra se si menaxhojnë humbjen, apo dhe fitoren, po kryesisht humbjen, tek digniteti që tregojnë. Në rrasë se tregon dignitet, Balla Vaqosh jep drejtë dhe ik. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.